Am un filoc. Știu că tu îți vorbim că îți vorbesc, păr ne știu ishim në takim ku bisedu bashkarisht dhe u morëm vesh për këto çështje. Kemi pajtuar që të vazhdohet puna e Këshillit Prokuror dhe të tjerë zgjedhjet e rregullt të tij. Këshilli Prokuror i apelon presidentit të Republikës së Kosovës për përshpejtim maksimal vendimit tonë lidhur me nominimin për prokuror shtetit. Në rast të mos dekretimit eventual do të ndryshohet me ndërgjimi lidhur me procedurën eventuale nominimit për kërpërkërëtimit. Që këshillë prokurorë përkushtohet që të vazhdoj procesin e menagjimit të sistem prokurorë dhe angazhimit për hendë e liqë. Për drejsa nuk vendosë të lidhur me propozime për nominim nga ona presidentës, apo ndër një vendimin tjetër që është e mandatë dhe vendosë të lidhur me pozicion e mështuesit të tyre të kryeprokurorit dhe kryetarit të kërkesës nuk do shqyrtohet. Edhe një optim unë djetë në konferencën me gazetarë, kam përdorë do shta një fjallor pak ofendus, se se dikush ndin vetin të prekur apo të ofenduar, mu më vjen kesh, se vërtet ajo nuk ka qenë, nuk është natyres një me mje, po kushtet këtila, apo në një situatë këtil, më është përvjedhë dhe dhe ajo pjesë e fjalimin tim prapë, dhe një apo tham, nuk është natyres time me ofendu apo me lëndu një kanë. Ju falënderit, shqimin takime tjera të radhës në këshillit prokurorë. Cka të boni mirë opi shmonë deklarata, vdje? Jo, shumë, në mrapi shmonë.